përdorimi i alkoolit. Se kam dëgjuar për shembull me Shef Flori përmendi këtë pjesën e alkoolit që shumë njerëz në plazh, cilët konsumojnë alkool thon, po futem në det, se deti të qetëson. Dy herë më keq. Është më keq. Të paktën për zemrën dy herë më keq. Vet alkooli, vet temperaturat e larta thashë japin zjerim të enëve të gjakut lëkurës, organit më të madh që ka organizmi. Mendohet edhe alkooli. Vet alkooli e shton këtë zjerimin. Po. Atëherë çfarë do të qetësoj deti? Për shembull, ti je në plazh, ti je në plazh dhe ka nga ata që thon, sa e dua tani një birë të ftohtë. Alkool apo një birë të ftohtë? Çfarë patjetër, alkool, po birra alkool është. Po alkool është, po tani një birë e ftohtë është një sasi. Ne flasim për konsum. Ne më flasim për konsum të madh, sumat e para. Pastaj mendoj edhe një tjetër që njerëzit gjithë duhet ta kuptojnë. Kjo fasha orare nuk është thjesht fasha e temperaturave të larta që mund t'i bëj dëm. Përveç kësaj, njerëzit duhet dinë mirë që kjo fash 11, 10 e gjysmë, 11 me 4, 5 nuk i shërben atyre në asnjë drejtim, sepse rrezatimi kthehet në infra të kuqe. E rrezatimi infra të kuq vetë djeg. Dhe mirë ata që kanë nishane në trup, që duhet të jesh shumë kujdesshëm, duhet të jesh shumë të kujdesshëm ata që kanë predispozite për sëmundje melanoma apo diçka tjetër. Do të thënë, është një fash ku nga rrezatimi ultraviolet i shëndetshëm, si shej i mëngjesit dhe i darkës, në rrezatimin infra të kuq djeg bërës, asgjë tjetër më shumë se kaq. Përveç se acarus i disa diagnozave, të cilat ndoshta qëndrojnë të fshehura në lëkurën tonë. Dhe a shfaqen gjatë verës më së shumti apo mund të gatrohen për shembull? Në fund verës, se pasi të shembesh 2 muaj me diell, në 12. Ndjen akoma edhe më shumë pasi të ketë mbaruar sezoni. Mund të ngatrohet. Shikoni çfarë thonë dermatologët për këtë rast. Po, doktor, mund të ngatrohet një simptom, një problemi me zemrën, me një problem për shkak sepse temperaturat janë shumë të larta. Po thuajse aty janë. Me një lloj mbytyje që të vjen nga vapa. Jo, nuk është mbytyje ajo, është një ndjenjë zagushie që vjen nga mungesa e oksigjenimit. Dhe natyrisht një situatë e tillë me temperatura të larta, me mungesë oksigjenimi, do të çojë në moshkëmbim të rregull të gazeve në mushkëri. Dhe do prishet balanca e oksigjenimit me dioksidin e karbonit që duhet dalë. Dhe do filloj vështësim frymarrje, do filloj dhimbje koke, do filloj kputje, lodhje, zagushi, do më janë gjithë elementet të cilët janë shumë afër njëri tjetrit, si të një të sëmuri kardiak të qëndruar në diell, ashtu dhe të një sëmuri kardiak i cili nuk është në diell, po është i acaruar për arsyet e veta. Atë është shumë pranë njëra tjetrës. Si. Një nga, unë mendoj që një nga rrugët ku mund të lehtësohet këto kategori njerëzi që thamë ne, është rregullimi orarë të punës. Ju e patë zbëri Kosova javën që kaloi. Shkurtoi orët e punës për ata punëtorë të cilët punojnë në këto situata që përmendëm. Në sektorin e ndërtimit, edhe ata të cilët janë agjentë në jashtë në terren. Mund punohet natën, s'ke pse këta njerëz, domethënë mund punohet natën. Tani ky sezon është. Në sezone siç mbyten sezonet, domethënë me njerëz bregdeti, le të punohet edhe natën atë kundërtoj mos. Qartë, po duhet të kemi edhe një gjë tjetër parasysh që për shkakun ndërtimi nuk është një sektor që punohet me një fashë tetorarshe. Ata më shumë e kanë të paguajnë për aq orë sa punon dhe kjo edhe mund të ndikojë. Jo, si ndikon sepse ti lëviz fashat. Është totalisht e rregullt. Ti thua thjesht e menaxhon në fasha orare. Thjesht është e menaxhon vetëm të ketë një bazë ligjore. Vetëm të ketë një bazë ligjore, kupton? Doktoresha, ka sëmundje të shëndetit?